Pas 27 muajsh debati publik dhe qëndrese të 10 artistëve e aktivistëve, mëngjesin e së dielës, godina e teatrit kombëtar pushoi se ekzistuari. Goditja e parë në ballinën identifikuese të ndërtesës u bë rreth orës 4:30 minuta. Më herët e gjithë zona u rrethua me kordon të përforcuar policor. Të mbështetur nga efektiv të forcave speciale, policia nxori me forcë nga godina artistët dhe mbështetësit që qëndronin brenda tij. Për të shmangur rezistencën fizike, kundër qytetarëve u përdor sprucues me piper. Më shumë se 20 persona, artistë dhe aktivistë u shoqëruan që në momentet e para për në komisariatet e kryeqytetit. Mes tyre edhe ata që ishin vendosur në pjesën e çatisë të teatrit, në përpjekje për të penguar shembjen e godinës. Tre orë pasi nisi prishja, policia përforcoi perimetrin edhe me një gard metalik që nuk u lejua të kalohej as nga përfaqësuesit e medias. Orët në vijim u shoqëruan me konfrontime të herpashershme të qytetarëve me policinë, ndërsa policë të maskuar shoqëronin persona që kalonin rrethimin pa kursyer as gazetarët.